Në edicionin e ri të Në Zoom mund të ndiqni Mysafirët zbulojnë ekskluzivitetet. A i vlerësojmë ne artistët e vërtetë? Artistët vlerësojnë. Rrëfime si asnjë më parë. S'di unë jam qas një njeri që hiç qatë fjalë s'e du. A do të shohim dasma, i bje ke që mujna me thirrë kur të martona. Pse jo? Po me knaqësi, me qef n'dasma, kam qef me shku, me marrë pjesë edhe kam oferta. Çka ka të re në showbiz? Shiko, se këtu po bëhem pak më serioz. Ka diçka, unë e kam sqaru dhe për njerëzit e tjerë, për të paktën për njerëzit që më njohin, por po e sqaroj tash edhe për ty. Këto e shumë detaje të tjera ju presin të premten, ora 19. Kom diplomu me shfaqjen e Nata e Helverit, që ka qenë një rol kogja i vështirë dhe kogja sfidus. Në Zoom, emision me autore dhe moderatore Albina Zeneli. Zoom me paraqitje publike dhe.